kaosin atje ka shkaktu politika dhe kryeministri dohet me këshyr veten më spari edhe me këshyr veprimet e veta. Pse të vendosin emrat, pse të linqohen publikisht? Pse të linqohen? Bili gjykata ishte krite mentor Bajraktari. Gjykata ishte krite pafajshme. Gjykata s'ka mujt me vendos ndryshe për te kërkesa se prokurorit. Dëgjoj, është a më shtu më kyç pak. Po, patjetër. Është ende se më nën. Është arsyeshme pjesa e politikës dhe qeverisë në këtë rast kur thuhet se është ndërprer një mos ku veç është donë arsuetimi. Pse? Nëse rezikohet Republika e Kosovës edhe pretendohet për një organizate politike ose për qeverisë se me atë veprim po cenohet Republika e Kosovës për arsye se aktet terroriste kanë qenë faktikisht orientume për destabilizimin, shkatrimin e sistemit politik të tjera, freksime të tjera, atër është shumë normale që mu pretendu prej qeveris, sepse që ka një shkelje flagrante dhe ndërhyrje, mirë po në këtë rast, unë përsëri po e potencej, deri sa kanë ekzistu këto kushte, për me mujtë di kanë me majtë në paraburgim, me ndalu ose me majtë në paraburgim, dosh me plëcu kushtin elementar bazën e dyshimet. Në këtë rast ka, janë siguru provat, për prokurorit, si që pas në...